Kuvendi është lirur sot në seancë plenare, do të shkojmë tani me pamjet drejt për drejtë. U preshin në paqë. Zoti Idrizi ka kërkuar fjalën për procedurë. Të nderuar zotë dhe zotëri deputetë, këtë vitë mbushën 80 vjetë nga qeshori mbrapsht vitit 1924, kur u masakruan, u vranë, u shpërngulën shqiptarët e Çamëris nga trojët e tyre, nga spastrimet etnike më të egra në historinë e Shqipërisë. Shumë mund të thonë që kanë kaluar kaq shumë vite, dhe kjo histori tashmë është e harruar. Por genocidi nuk ka moshë. Unë dhe kolegët e mi deputetë, jemi këtu për t'ju thënë se memoria e një kombi është më e madhe se memoria e një njeriu. Ajo shkon nga brezin brez. Jam këtu për ta sqaruar dhe për ta thënë akoma më me forcë, sepse masakra ndaj të parëve tanë, ne nuk i falim, nuk i harrojmë, por i ndrojmë sot dhe në çdo ditë që nëson. Thuhet se një popull që harron është një popull që vdes. Ne kemi siduar harresën, e sot gjej rastin të falenderoj se cilin nga... Kuvendi i Shqipërisë në seancë plenare, më vonë rendin e ditës është parashikuar një interpelancë urgjente me Ministren e Shëndetësisë Albana Koçiu, pas rastit në spitalin onkologjik, sa po të filloj, do të lidhemi edhe njërë drejt për drejt me punimet e kuvendit, ndërsa do të